Seriali Mekaniku mundësohet nga Autoservisi Luani, i cili bën servisimin, saldimin, diagnoza kompjuterike, që ku e keni edhe numrin, gjendemi në këtu në Fushë Kosovë, përballë kishës. O shef ta pruna gumën. Në ta hunë dresë që kryt, po t'ja pa më shë burë të bo njerit reklamën të jabo. Po një shef tani ja lepise ka pru mishteria. Jo, jo, të krasi. Se ku ma ngarkajve edhe mi po durët në zonë. Ta hongë dreqi qenin ta hongë, që mi kish marrë apanat, edhe i thash prom, lidhne se të qyhni, a tha dreqi. Po të qeli, të tyre se pa. Gubonat e gubaft, 100 herë ju kom thonë, më zgjoni sene se po vinë njerëzit. A të kish marrë dikush, me jau varit, me jau spo, me jau frye, majkumi më të rrëkin e zezë që me të nxjerr ditën sot. Hajde solla po vje kush. O, shef! Shef! Po nuk është shefi, po nona e shefit, hajde, hajde! O, hala ma mirë, ku je nona shef? Fit? Hajde, hajde! O, nona shefit, hala ma mirë! Po qa po bëna mujte? A je mirë nona shefit? Që vallohi? Qysh po kaloni? Vallohi me kalu kena kalu kena kontej se ka pas punë të kalu me djali e më. E tash? Po tash po rrina qështu sëngëll. A po ulëm po pushojmë se jam lodhë të jetë prome. Qa po thua i vikë dhe pak të fshje po vi. E pas ke vizlu nona shefit. E vallohi gjithë qështu çdo sabah. Po ku po unë nga për që atë? Ku po ki qef mu ulti, qa ne ja? Ka këna pa pije. Ha? A je mirë nona shefit? Po vallohe mirë. A pas ke ly dhe lokalin a? Po po kete kum, vizlu e. Qyre si ro? E qyres. A, një mirë. Të sa po bëna po edhe? Po, po, po shova, po jam lodhë të fjetë, kom fjetë shumë e thash të pushojmë pa. Qa po thuaj? Po, që sho shefi? Po i vallohe mirë në gjënë, alo su qua. A sa i skardh alo, a? Ja, ja, po flan pak, po po shan. A, një mirë, mirë. Ti? Mirë që edhe m'ja nisë sot me punu. A një në është leke se vallohe edhe pa punë s'po bëhet. Bile ma shumë u gëzova që të po është ty se shefin. Që, që? Po. A ne faleminer, faleminer shumë që pa më nera vallohe. Ku ke për tripi a diti që të posh? Qa po thuaj? Ma e re po më dokësh? A vallohet po duhet, po duhet leke, po duhet se i noti po, po. këtë. A po del kështu në i kanë mramje? Po i vallohe, me thonë drejtën, po dal ka pak që në Prishtinë. Ka del ma shumë, ka cila pjesë? Ato ka 92 si vëlloj, po ko ma shumë penën. Ka Ka stacioni policisa? Qa po dihën e ka i ben, ka 92 si Ja, ona, nej, nuk shënë, veç ka rruga B. Se, atje po bëhet neja. Ua, po bëhet mira. A s'del ti aneja? Ja, valloj, sa ku dhe kom thuaj leke se Qa ne kom Ani se mësoj edhe aneja, nej bëhet fort. Qa po thuaj? Shisha apin ti? Jo, vallohi veç dhe jogurt, kos, kos, më bjetë shpesh hyja si kos, kos. Ani e marrim edhe kosin me vete, e qesëm tavolin. Si dush të marrë në i ditë shkojna bashkë. Nëse zotë do të me vetë hyja, se një, në me jogurt a me kës, ose po shë zotë të kum ka dhua ditë për do dhëmë dhe këshysh. Po, jo, të janë do farë cigare me rryme zgat një farë creve dhe pin pi tavoline atje. Qa, po thuaj se me fshisht rryme, si po fshin. Po, qashtu si me fshisht rrymës. Ane, ane, hajtë se vetëm hyesim për vallohi. Shkojna bashkë që dënë. Po se zotë se di lekëm ka ka pak kërcy mua e ky e shisheve. Po s'ka gajle se ti veç ku ke për tripja ditit. Unë për qëta që je single po të lute e po të veti se më konë s'të kisha vetë. Faleminderit vallahi do të faleminderit se po më rënë pybe, po më rënë bëllë mirë. Po. Të rrjet nera, shumë faleminderit për te. Kur du shkujna. Se po shkyem na ditë vallahi veç e dhjesë. E qesën e dorën në gjanë. A jeni lodhë apo keni puna? O, se! Hajde djali jem, alçueve. Qysh alçueve? Pa kjo po shuj. Shef kjo nona jote është. Se s'pe ngjone, veç ti kallzon kush Po thash nështë si ke fjetë e ke harru. Që i të bo së non ka seret? Qysh më se jetu i bo sova për cili punëtorin. E cili vetë më roni punëtorin, e din sa e cili? A djali jem se dej po sy është i pesilën, po vinë holku, po vesën e pe kry punë. E kish si shef nona lokalin. Ti s'dveta sen, zoni më sani. Edhe e kish lya shef. Ka në ka ly? Lokalin qëri kish ra qëre. Unë e kom ly prom. A, unë kështë nona shef. A më unë e lya ke marri më mate kom fshije. Po, shef i ka fshi. Ka pese kërshë bona me qenë, ti kish marra pongat, ja mora pi gëja, ja mora që kuj kija pongat. Ai pas ka pupe, pse s'pe lidh zë të e vëro, pa O, shef, nonën. Nuk lidhet qeni notën. O, shef, nonën. Lidhe, lidhe. Qa nonën? Nonën nuk bën, A se po shkoja djali jem. Ti po më kallzon avi Ka lënë një mua mos të lënë nëse apet më Hajt, nonë. Mos harro. Haj, shka bënë naj truka tjella, naj pita, naj krelona, haj! Që shumë la me nejtë, e vreduame. Shkoj nonë. Shkoj, a? Ku je më në shef? Në hamam jam. Pas ke fjetë vonë sot. A s'mu ishe mu ulë që ati veç më ju rrasë në unë s'tem për skej që të po? Jo, shef, unë... Me sa ba? Unë e kesh ulë që to ajo vetë erdhë mu ulë ngatë. Po kjo si nona jem është të shef, mos po Qysh si vjen nona keq jem? ne. Nona jote si nona jem, o. Pse? Që, që, unë, unë që 100 herë po them, me nona mos, mos më luj. Po s'po luj më në shef e që shkon të e fshi, unë e erdha ula pak me poshu se isha pas lotë të fjetë, e që shto filloj muhabeti spontanisht. A spontanisht pas ka Po. ndodhë, po. E ty të kam venejke. Po, Nuk jo. mu ishe, kur i ardhë me, me, me thonë, ditë vje shefi s'po hi, po ti hajde unë që të bëthën të përskajt, mi njëherë, bit, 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 bit. Po, Po sha zoti shumë i dyshim më ke bo, veç po të kallzoj. Po jo, më shef, mos mi fol, pse s'mi ke fol nonës. Mi fol, pse po mi fol. Mund është mi thonë mirë me nëzirë si zoj, a flajt apo shuhet, si kas. Ani. Jo me të zgotë të muhabet, be, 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 që saj një së ulën. Se di se ku më hodhë shefën e kohën veç. Love bëjshëm. Po s'ki faj ti vallaj, se faj ka nona jam, mas po që quhet se dhëmë pere del me sabah këtu. Ta jap ti shumë, se me, me, kishe po jepi ti. E kishe të zojën shef nonën herët po qejke. Qa po thue bre? Po, Herët quhet nona jam. po herët po qejke. E ti e ke vrejt që e zoj. Po, Një me, mu më shkejke muhabeti e shef, po më shkejke. shkojke. Po. Si me lyj me vjam, është rëshet ke, a? Si më konë edhe nona jem o shef, qa ko gole Mos, më. mos, mos ma përzi muhabetin, s'ki nevojë ti me bo llaf me nonën tem kurgjë. Nëse ja nisëm me nona, i grohi edhe unë me nona. Unë të kom thonë, me nona mos luj. Hiq mos me folësh me shkru E. mesazhe me ta qysh. Që i të thonë ka për? Po, po thu mos fol hiq, veç me shkru mesazhe, Me kështu kanë pas me shkru mesazhe? me nonën tonë o shef. Mesazhe shkruj me nonën tonë ti, s'ki nevojë me nonën tem. Po me temën shkruj. Qu, qu, po në najsen, qu, një se se hallako me këna po që e këna fshi, qëri ren, qëri këtë haletën në derjen, qysh do me hinë depo? A Hajde. ja nisëm a? Po pasha zotit ditë ki mu met në dorë, veç po të kallzaj. U bo shef. Edhe këto tjerat këtë do të më ndru venat, ka qëri llugë. Me kanë mi ndru venat? Me këto tjerat këneja? Po e qënë të hajdini aty në punëtori ti, në rënë tënat me të ati. Po që të me ndru se i këna ly, na kanë pengu, oj, ten. A të shkoj shumë në gjyrë, shef? Krejt të shku në gjyra. E, mirë. Valakja të bëj ke mirë. Cili valak, bre? Që ke ly me valak. Me fërë se kum ly. A, me fërë, qani mirë, shef. A pja nisëm, a? Po pasha shpirti me non strosh. Erdha, shef. Po, zoti, ku ke distash? A hala po pin cigare, shef, a? Po e dhezi kere, pse? Ata gjinja po pin droga, je ndalë në trone, ti hala cigare, ma t'ju konë cigare. Boll më mos më shërdha më në majmon, s'po ki me sa më mirë, të me këqyrë holkën që po bojnë. Njoni pike barin një ditë, shef. E pef shkry tatë ti. Pse ti s'e pi cigaren kurrë? Ja, unë nuk mina me punë të këqija, shef. Punë të këqija, ty me se ki keq ti. Sa e mira? A kjo e një me, a, a i more Po, fellët edhe ato të Naimi. I pruna, shef, që që aty i lash, jashtë. Ku? Dy fellën edhe dy guma. 17 Po, tha, kom fol me Hysin. Po, dhe pra Si shkova veç me ngarkun edhe erdha. Mirë ja ke bo. A je marrë shpejt, shef? Ty, dhe, po qysh bëhe orë shpejt? Që që A, gjysë ore e shku? Po, jo, po unë i me në shef që edhe që ta se më vanun pak. Të fala të bënëm. Kush të dhe ato, Naimja? Naimi Reglozh? Jo, jo, policia, shef. Qysh të fola policia, që e të thomë? Që e shef? Dënim, Po, shef. mos më thuj që je ra në radar. Jo, më ka dale jem shku. A tha ti më së gëtë, ka dalë dale jem shku edhe jem këthi. E për çka ta shkrujten? Je parku ti konkesa? Jo, veç e veç dhe atje dhe u ktheva, që lexoj aty, s'jem parku. Se di. Arsyeja e dënimit është vozitja në anën e kundërt. Qysh? Qysh me ke vozit në kundërt e na je budall ti? Po, A unë shef. së majt ke vozit? Unë që aty shkova, që aty të ktheva, të janë tha ma shpejt. Qasaj troke që je shku qasaj e kthyja? Që aty të bile ma bëjshin me drita njerëzit, unë kështë po ta njofin kerrin ty, ja bëjsha me dorë. Edhe vetëm ka thoni të Zakile Letiqit, na vozitëm që knena. Ku vozit mëre që knena që e të thonë? Në Angli është ai. Qyre në Angli? Po në Angli vozitet që ashtu të na ju e vlo, të na onës djath vozitet. E pse qa kem na ma shumë ata janë para neve, o shef Anglia, ej, mre tre shkan. Na s'kem. Oj lëp, 150 euro. Unë si paguj që të, kam e t'i nalë në rrugë, veç më të kallëzoj. S'ka gale, shef. Mi, po që- minus je 150 euro. Kape, hajrin ja pafsh. O bo, shef. E pagun këta. Kush e pagu? O kerri jotë. Ani, unë e paguj veç kam e t'i nalë ty. Ani, mu nuk më intereson. Ti mi sho por mërë, mërë vjen onës të majtë, mërë të vozit, më tjetë. S'di, isha pas habit në telefon, shef të fol me një të zak magurës. Vë dresh që të zoka ti hongë, me magure, I me shku në s'ka ki. Turki, shef. Turki? Po, i kish kap një ofertë fortë, shef. Çfarë oferte ka bërë? 1700 euro, shef, mi mjell flokt, mos theqet gratis. Qysh? 1700 euro, u shku mi mjell flokt se i kanë ra pak që të, edhe mos theqet gratis. Oferta ka ka ka. Po, ofertë 1 plus 1 gratis. E që për vi mustecet, kër i ka kjo mustecet? Po i ka, po një kushëri tjetër i ka të ralla, si të minit i ka, e tani kë ja jep atina. A kiti në i kanë me qu? Në i kanë qka bre? Në i të njofshë me qu, mi mjell flokt e mos theqet gratis pja jepshin. Pja mjellshin. Ti a bash, gjetë bash në këshëm, kështu në fund të terorit, kështu me, me, me më qitë, me, me mujtë me flajtë në të natën me këto bdallakina, qka? Që qelë, se, pse mëre? Që mos besosh që duarna, ditë të në mirë, e ke A u kry për sot, E a? kryve për sot. Haj, Bo, shef, të fola nonës. me të mira, shef. Ja, që kë, që kë definitivisht ka më mëque në brek drezave atje në kujdër ku e kem venin në. Për ditë ma budall se ma budall. Pasha zotë e bërë. Këtë... Ko, ko, apet boza me pick-up. Apet ju pas ka dhit diçka e këna kry bre bol mirë në veshëm bre. E ke, e ke ndresh mirë, shef. Ku je boqa? O, që boz? O paska pa ka që të zëtë. O bre kuku. Bogja i shefit, ku je? Ku je, ku je fot? Jep ja boz. Mirë vjetë, qysh je? Se, Ku, ku, valla e kishit kënosh bre. O pje mjeshtër, o qëre, mjeshtër je. Vesh kush ta koi noti. Vesh kush ka ta koi noti. unë e kom ndreq, unë e kom ndreq. Mirë edhe ti e kishe ndreq, mirë, bravo, halal i ku. Është ka bë pick-up jo. O lushk është, lushk, lushk, zemra Po ti e thët barë në shtine, thash u prisha, Ja, pet e ja, hamam. Ja, ja, çfarë ti i burr, Ku, çfarë zoti na ruaj. e shqyqër që ndres një herë një jetë, vëlloj boll mirë shka i ke. Ja, knosh e kishe shumë mirë. E kom Ja, ndreq, s'u e kom Po, ndreq, jo, unë jo, ja ke marrë dërën, ja e mos. Kejt shef ja kom qitë Ky e ka dy vit. ndres, krejt. U pasha zoti. Bravo Gafor. Po oshe bilëm... Po, që cari, po, pasha se mret, mret, kom E kom ndreqën e ketë pika kom qitë, edhe kom provu. Unë kam qef kur folim fjalë të mira që shtë për ty. Po, shef. Mos meno që jam xheloz. Tash do të më marrit rrogën, shef. Qa duhet le bacanaka, qa i kemi punta, jeni mira. Tash dosha me përshëndet me falimderu edhe qëto, qëto pak e keni një farë seni qëtu ka orë, një tene mund ka orë të shpia. Qëre bacanak. Që ka do veç pak të spjegoj, veç një minut, veç një minut. Një tene mund ka orë në shpe. Po. Edhe Bacanak. Është i juve, duhet me paguju se jeni, sa po di unë, gjak një bojë, një dola me kera, diçka edhe kanë denu. Po, bacanak. Une, na jem bacanak, të respektoj, qes darkë, silla, kaftjall, të kam jaran, të kam ma shumë se vlla, po dënimat tone s'un i paguja bacanak, mos ja kojna unë ta. Jo, jo, qëre, jo, si qëre, unë i morë me, me 20 në këmorë kerrin, po. Tu me 19 të ofta, Nuk ka, këtë se lunë po, kjo është me, me dokumenta, po kupton? Unë e paguj këto. Po kupton, po ish tash ta kallzoj, se s'o problem për 35 euro, s'o ishke jo, s'o ke. Se se këshyra, ta mund se po është 150 euro. Ku, 150 euro, ko ka. Po. 150 Po, bacanak, ka unë është veç pak se, zaherë zhegu më kanë zona, E pse dënimin e ke pru te unë, vlla? Qa... Po, më unë e kom marrë kerrin me të njëzetin. Po? Këtu e kom po të ju kom një ovë det kerrin, që e kënë dreqt. Po? Edhe me të njëzetin e kom marrë, me 19 e pas kam bo dënimin. Me... Qëre bura, të s'lun, unë e së marrë me marrë kerrin. Qysh kanë mujtë, vlla, me dënu kerrin të najtë këtu? Nuk e dije, që të veç pak do shë me thonë. Më së gabi, më shef. E, do shë me të falenderu pak to, që telefon ta kom pru. Edhe veç i merr instaloj ato opat ato edhe punesh me bo starta. O ta, o zemra, o vaj, o vaj, o vaj, po, u ardhi noti, thash mos më ke prevarit naj sen. Pa Unë s'kam hiç telefon, e shef. Ha? Unë s'kam telefon hiç. Qa kom me të bo, s'ki bacanak, s'ki telefon. Ma ke pre. Shumë, shumë, e. Bënë naj bacanak. Apo, apo, ej, po ta moje që to, më falë që për të prej moje që to, se unë jam shumë për kur. Unë edhe këto ta paguja burë, po unë Jo, mu se... do me pagu. Nuk ka, unë pa, bet bëj, pasha shpirtin e nësë, si të kerrin tënë. Unë as vëllonin Jo, prek, jo. se ja kam kë ka shti në në kanal, kë ka punu, kë krejt. Unë e prek se kam bacanak. Lexoje shef qa po shkrun. Lexoje qa po shkrun. Arsyeja e dënimit shpejtësi shumë e madhe në autostradën Arbër Gjaf Xhaferi. Shko keni shkua qa. Allah i dhe qa keni bo me këtë... Qa keni ju kërë ben në autostradë për shku pa doj. Gafur Beri... Se, se Gafur Berisha. Unë o shef. Mos e ndreqë veç dola me provu në autostradë që të dejnë në hymje të babushit, po unë fluk një farë droni, tani s'gëzojsha më nalë. I ku mi ikë shef, s'ka mujtë më më Kujnë e ki ikë bre? Dronit. Cili dron more qa të thonë? Një farë droni më lëshu në autostradë, më njëkën i ku mi ikë dhe në Kaçanik jëm shku. Oj, lupa e zgjallë, droni i policisë o konë si dalin e përcillin autostradën bre. Jo civil ke shef, Kush ke civil? droni. Ku ditë ti dronit që civil? Po nuk e kish pas shenjë të kaltër e të kuqe, veç kështu ke i zi. Po, zë kur në të rëzisë më orë. Se që ka bo sira, poshtë familje. I ka, e, ku më vjen keshi, po kjo është, o dyqysh ku më vjen pa 230 në orë, ej! Po, Me qitë pick-up! Jo, Po, desh kemi ik, shef. Unë e di se se- se unë 230 vjetë jam s'mujt mi kroptina. u desh kemi ik shef se ata më zishin. Po, po, e ko të të bëja të drejt, po. Bacanak, s'është problem kjo punë, unë të kërkoj folje, të falenderoj për Ej. telefonin, me këto mirë në veshën e për këtë Unë e dënim. kishit drejt mirë. Qaj është kryesorja që e kishit hiq ato, e s'po bën zhurë mo, ato dë... Ja ta drena kom qitë kenë pika e ki kjera. Shumë mirë, shumë mirë. Po, pa, shumë mirë, a u shpujnë një golf shtosit, ja këna hjekën pak. Si, s'ko hiq. Se i bën fave, kë fave, Po, aj. këto e kushit, i shit është, veç ta osha me të faleminderit. Ngurt në ta, po të bojnë ngurt në të mirë. Apo rregull është. Faleminderit, borxh, Po, ta borxh, ose ta- dej ditë sonte. Kismet. Veç ka se mos mos e ma merr këto. Kom marr grill kohë se kom Po, kena me ti qepu mishit. Hajde, tum. Ka lënë fëmijë. Përshëndes. Që je ura, ta e ke po urën ai urën ai kona. Po, po, ai kom një. E ke gjetë atë morë këtë ato atë erën, e ke Ja, gjetë. ato i lypja. Hajde, Hajde, suksese. Tum, kaloni mirë. Hajde, boj! E, më në shefi kom ik Qyshe, dron. moj shef? Cili droni ke i? Droni ti kom ik o shef, Këtë s'kam unë. dënim unë, unë e paguj, ama në rrogë ti nali. Ma, një Veç për shef. të kallzej. Unë rrugë s'kam, veç Që kur të vjen puna me marrë rrogën, që tu ti nali ty. Shkruj që atë. Që tu ka kru bëtha e dorme në, në autostradë. Po, mja provu gurdët e shef, ti Ja. atë që gurdët e mira i kom. Po normal që janë të mira, s'ke pas nevojë ti me provu me shkue o, në Kaçanik me, me, me ta. Në hymje aty të babushit, jem shku të më ka tek, dhe në hënë të lezit, jem shku shef. A din qysh po shkoj ke shef në atë pozën? A shkon, a? E te rrethin han të lezit aty që ishte ai rrumullaki, jam kthy apet edhe i ika, s'ka mujt me m'zonë. I ke ik? Qe, qysh i ik? T'ka, t'ka inxizu atë. E, më në shef. Kush s'mi din hallet e mia, m'dogji zemrën dashuria Jam ra n'hall du me dek, ti moj gane mu m'ke vdek Gane, gane, oj gane E kush s'mi din hallet e mia O, shef! A po t'knuhet, po? O, në pauzë jam shef. Qa me bo? Qa me bo në pauzë knuhet, po? Po, qa me bo telefon, s'kam hiç po shkon koha pa telefon, shef. Qyre mos u munu me ma hup muhabetin, po ti as ke pas kerrin e kujna me provu baxhanakut tema? Po, shef, thash për siguri tina në për ta e kum po. Siguri tina në Kaçanik ke shku me kerr? Po, se dita që po m'del droni, veç dej n'Babush që të u nisa. Në atë po duket Babushi? Po në autostradë sa ora shkon e shef se muj me harru mos me vozitën në çdo dill ka 20 minuta muj me harru krejt vozitën. Po, e tash voziti kerret e baxhanakut të mi. Haj se regjistra... Ja, gjeno burë që kjo është pak i trend, a din hiç? E di mërë se dy veti pa të rej atëhere, në të serat atëhere, krytë në speca ja pa të shti, se i bëshin zhurëm. Me so por me në shkon i hyp pikopit tina e shkon atje. Po tha se din, a shemo, se dita që pe din. A peshe që del diçka dhe e zbulën, ta që ka do me amoj tash? Po, qa me bo Ma foka si ke baxhanakia me ke u qillu në tina, mos gabo mysterive tjerë, mi marrë kerr dhe me dalë dika me ta. U bo shef, e mësova dhe qëtan. Nuk voziti më. Ja, o zemrën e kam baxhanak për qefi e kam. E, prit të shef, me dy telefona, thash, a? Dy valla, kur ki baxhanak, ki edhe telefona. E unë e s'kom baxhanak ta shef. S'ki baxhanak, jetë pa telefon, ty bën kam që të bëj. Me pas pas baxhanak, ma kish ble dhe mu një telefon, a? Po varet pi baxhanakut tash sa e kishit pas ju atë dashninë e shprehur mes veti, ti e din qysh e kalojnë me këto këto, kam me vllazni s'foli mëre, Po, me vllazni jom idhnu për të. E di, shef, e di. E, A po shkoni hala qashtu të gjithë bashkë te Po, njëni mëre, tjetri? lam sonte bile me shku me hongër mish dikun, po mos fol ti dikun se në dietë, jo mos të, të merr vesh në A vi shefën e ti, masi Jo, në nuk po- dietën e jo, homish? Jo, nuk po vjen. A një soka pijeni? S'ki nevojë me ti me ardhë, nuk ki ti muhabet me ata që rrinë na. Po jo, u pajtum ta shef. Foli me baxhanakun që thet merre Gafurin vjen. A një vete mos harro shef. A mos se s'po mujsha me ardhë se kom me shku atje. Ku ki me shku bre? E kam një farë pune. Valla pështjella, si e boni farë pështjella që edhe ti. Po, më në shef. Qërë, qërë, edhe, të, edhe sa hotat njëjtë, hej, 16 e 5, 16 e 5, e, vire. Gati pas ta me kry punën. Edhe Që- pak. S'po di çfarë numri me shtin këto më në tash, me dy telefona që shmja bone. Një asin e një kësin është shef shtine. Ti, alo, s'ke marrë telefona? Jo, shef, jam të i mbledh paret. Dej ta blej. Qa je të bo? Të i mbledh paret me blej telefon jam. Sa i ke mbledh? 12 era. Gati e paske, gati. Po, po, po. Sa po kushton telefonin që po da me ble ti? 714. E ty të më duj kanë edhe 702. Po, shef, edhe qaq. Bon, ka dalë dalë, si jem për gut, kur gjë. Po dhe, po, jo që si e për guti. Do të me blej një të mirë, se në kur ta blej, nuk e blej çfarë e do, shef. Jo, ty shumë i përpikti, ti e marakli, fort je marakli. Po, më shef. Gafur. Hmm. Ja, kom vendos. Qëre? Me shku jashta, Farë jashti bre, mos ja fut këtë aty. Nga. mu këthy mrena. U gjë si njeri kur të falsh me mu. Po, po shaj pak, shef. Po se nomin e bone të punu. Qëre? Baxhanoku, që thojnë a din kur ta ja, pa i nalë, këta po është veç mundën me ta bo like. Po, shef. Po, ati njera e rrit, ma pruni telefonin, po une me dy telefona, edhe të fërkoj kolje që ta kum prish telefonin, po s'po ta qare, se 100 herë tash në orar të punës, mos luj me telefon. E kum vendos, soni mojën e dy telefona që hojnë një pafsh,. S'ki nevoj me ble. Ja, ja, shë, mos... Kape more mos Po ma jep krejta? Krejt po ta fali, merre ti. Shë! E kum ditë që kavaleri, Veç, ky, ky kushton 900 euro. Po, ani, plus ku kësha? Këtë të nolin në rrugë, ka pak, ka pak, 150, 200 varet për rrugë. E s'ka problem, shef. E, A i mirë ky. Edhe një lajm të mirë, masi veç ja nisa e qela zemrën. Ha, shef. Ta kom, kom vendos. Me adapter a çka? E blerë more një adapter, për çfarë adaptere, më së më lënë në adapter. Cili lajm i mirë? Lajmi i mirë është që kom vendos për hatër të nonës tonës, se s'ta kom njoft nonën, po, shef. për kaj kalje, Po masi e njoftova tash nonën tonë, është shumë si kush, është shumë e mirë, është po. shumë me atë kuptimin e plotë fjalës. E sjellshme. Ku, shumë është e sjellshme, veç po sjellke. Kom vendos me ta rritë rrogën me ta bo 750. Ç'tja? 700 740 euro. Oh, faleminderit, shef. Jo 700, 740 e ki episodi, po ama është një lajm i keq. Hë. Rrogën e parë nuk muj me ta unë si vjetë, se ata mjeshtit ka tonë po më vonuhen, tek prej vitit tashëm. Dej për vitri, thanë, s'ka shans me kry shpinë. S'ka gajle, shef, unë priti këtu në atë punojmë, atë mujtë të ecin. Po ta vëzë, e kom ditë që më kupton ti, vëllai po, kuptu shumë. Shef, s'ka problem. E, halal këtu. E që mos tanin. Veç qëre, mos thuj se kom ditë, hmm. se po harroj. Telefonin ta dhash. Po? Mos që dreqin në në orar të punës me të po ngër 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 ka ngër. Ja, që peshtimin e. Shtine në xhep. Te shpia për mua deri sa barri me të ndër. Në orar të punës nuk kam qenë me të po kam luar aty se pasha shpirtin os për që ka pru baxhanaku. Edhe për që ta kom fol apet e marr tre cep ta prej me ngela. U bo shef, ja se përdorim mo. Veç të dim ku jem tek jem mos kem problem. Në orar të punës ndodh shef. E çashtu. Po. Çu tash pauza u kry. E, që 5 minuta, çu, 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 që llugë e kim. Po shpirtin e nonës, a je normal ti. Pse be shef? Ça je tu bo? Veç pe kqyri është numri Ganës këtu, po s'po ma qet. Po qysh ma numri Ganës në telefon të ri? A s'e ka kjo? Po, jo këtë ka numrin e Ganës, ren këtu. S'ki numra të do të mi instalu numra të ri, jo apo dallë. A, a, një shef e mësova menova që numrat e tu janë këto, thash. Ça thash para 2 minuta? Që të Mos në numri Ganës, shef. Unë ça thash para 2 minuta? S'di harrova, ça më po, tha? Po, në orar të punës, arë mësëm lujtë telefon. Po, po, që mi një herë, shef, s'keshtu lu veç numrin e kqyra. Ça me bo që atyne guma Naimi reglazhe si i ka pru? Shumë të mira ishin, a shef. Po ja, i kish porosit njoni, vjen pi Gjermanie i merr. A i kish gjithçka, shef? Ku, ku nësa gumën e kish atë, unë dej, dej sot s'i kom po, unë i kam jarona më të këta të Naim reglazhës. Po? Dej sot që më hinë ka dytë. Për mi, 3-4 mi fell në i kish 100 loja. I kom po, more në shef, krejt. Unë sot i posh. Unë sa ta blej kerrin se veç aty direkt, me fellna, me guma, me reglazh. Kanë guma dimnit, verës, M plus S, okay. fellne, për Mercedes, për FAW, për të llojet, për BMW, për këtë i kishin. A është e mirë BMW-ja, shef? Pse po më veta është e mirë BMW-ja? Me ble një BMW. Qyre, Gafur, kur të kqyrsh BMW-ja nuk është e keqe, po për me mojt BMW, Janë do kushte, do të me pas do kushte, Gafur. Çfarë kushte, shef? Do të me pas një Audi te shpia në barë, për shembull, për me dalë me, me vozit BMW-n. Pse? Edhe plus, jo, jo nuk ka veç ky kusht, do të me pas naj tezak, ka një pa kusheri, që s'është i martun, s'ka femën, s'është në punë. Thjesht naj bodyguard që si varë zibidije që rrinë ka shpia. Po ka more në sa dush, nipa, tezaka, kom sa dush. Të që rrinë? Po. E Audi? Edhe Audi këshyri bëj, tani me ble BMW-ja? Njëherë e blen Audin, e len në oborr, mm. tani BMW-n. E pse, shef? Qysh pse? Kur t'jetë në udhë dikon BMW-ja, shkon e shlepot me Audi. A po, a? Ti vetë ke thonë, unë jam shumë i përpiktë, ti tash s'pi di sen, po nejse për kerre ti s'merr vesh. Ja, për kerre s'marr Me konë për naj rasad e di që din. Po, shef, rasad. Ja, ja, do të me pas një Audi te shpia, për me... Edhe e ke po, e ke po që shkruan BMW, ça do me thonë BMW, e di di? Ja, s'e di, shef. Qysh be s'e din? BMW. BMW, BMW! Ça do me thonë? BMW, ai vetë kanë kallzu po vonë e këna zbulu. Hmm. Se BMW-ja të len ku s'pritet hiç, bo a tu shku për Rugovë, në kodra të len dikon. Po? E ti, e, a di ku është Rugova, di dhje dikush me marrë ti të funi. Uh -huh. Unë të hesh, s'ki ku ha buk. Po? E aty shkruan BMW. Bukën merre me veti. A, po, e mësova. Bukën me veti e merr. Qu se në erdh një myshteri shef. U, këj guma dhe. Po, qu t'ja ndreqëm. Me, jepja që të edhe thuj shka të na im rregullozh atje merri tjera. Hajde, shef. Ha, jo, more s'ka ka këj guma. Jo, jo. Ma poshtë është aj. Për çka ardhë ky shef? S'di more pa vetë për atë ganin që ka shitore poshtë. Poshtë këtë në kthesë atje është. Unë e kisha ardhë për guma, more. Qëre ka për? Vjen ai, kur vjen me tabelat Gjermanisë ai, i kallzon nëse s'jam unë këto. Qëre sa të mira këtë shef BMW-s. BMW bukën me veti. Ama qëre sa të mira shef kur t'janë gjesh këto kerret a din ta jeshojnë kerrin këto. Qysh ta jeshoj kerrin, po guma, guma ta man kerrin aty. Qëre sa të mira këto fellnët shef. E, a din emni Mercedes ka vjen? Ja, s'e di shef. Ha? Ja, s'e di. Qysh sen s'pa din o vlla, kur do mi mësu senet? Prej Prizrenit, ha? Veç, veç, qysh prej Prizrenit, ve? Prej kajt vjen Mercedesi që... Prej orja emnin Mercedes, o, Koli. Qa do me thonë? E veç e donë, në dy vena, qëre, Mercedes. Që Ja do me merr, thonë? ja merr CDs, do me thonë vizlimin edhe qëtë në fellin. Ah, po. Merr CDs, që CD-ja, ku e kneve që Po. donë. E mësova shef këta. Mëson po çka, po këtë do të ti mësu unë aty. Që dhe ato të mira shef shumë. Ajo, ajo është në në mëjeshe. Po, shef. Hu, kush e ishin dalë do 20 që tani? I kisha gra kësaj na hiq pa guma që është veç në fellë sa të mira. Po tani çka kishin pru tash? Fell në për rrët mron Fergusonit. Po, a kishin pru, a? Qa të që i lypshane? Valla bre, ljo, pjetë sheha forën, po çaj vim fell në traktorit bre. Po, thash, mos kam pru, tash gjithë shka bina, shef. Jo, unë veç provokova me këshyra për haforën. Shef edhe diçka. Ha, A muj me dal? Sa është ora tash? ora është 15 në 3. Qysh 15 në 3, shef? 15 në 3. Tash sa është ora? Po, i lëp. E, mas 15 minuta bëhet 3. Po, s'po të veti mas 15 minuta, që ta sa është? Jo, je butolla çka puna jote, bu. Për çka more shef? Ora është 15 në 3 si tash. Do më mas 15 minuta bëhet 3. O, tash o hajvanu në për të veti sa, qysh mas 15 minuta, mos ma pështjell, se kam një termin shef. 2 e 45 si tash. është. Qa është të thuj, 2 e 45, se në 3 ko më konë atje. Për qa? A muj me dol? Ma herë sot. Pse me dol ma herët ti sen? O më thirri një farë shoki shef. Për qa të thirri bre? Ka pas shef me dol me femën e s'po muj, kjo më tha mund me dol ti. Po shpirtin në se jetë të thonë. Një shok ka pas me dol me femën, po s'pëlqojnë ata të punës, se më tha mua, po del ti me zavendësu atë shokin. Tja jetë një vetëm, bre, qysh ti me dol me femën të ati shokën në vend tina, zavendësim a çka? Po dhe shef, edhe mi jep një 10 euro më vynë. Unë me t'i dhonë 10 euro ti. Po, shef, se nëse si pagun, ajo du të mi paguane. Kanë mëre? Pijet ato senet, çka hajna, çka pina. Qysh bre vlla, të jo, unë e kom një gjithë që ato një farë raste, si në familje t'juve, që sa budallakina. Unë ti, si mos me koni që asoj nona, burr. Po, shef, unë s'është hera parë, unë jem dalë që 7-8 herë. Me kanë je dalë me që 7-8 herë? Me femna që është me tre djemve të migjës, unë jem dalë i pari me ta, jem njoftu tani, ata i kanë marrë nuse se s'kishin kohë me dalë kështu më njoftu, e unë jem dalë në vend tynve. A pe një vetë që e të folë e lë? Pse more shef? Kështu qërë si s'pato myshteri këtu. Ti mas pari e dalë me që të nuse ke nejt, ke pi kofe, je njoftu e tani djemë të migjës i kanë marrin martu me ty. Po, more shef. Ju familjarisht ishit krest apo? Se s'ko gala, shef, veç me kry punën i me ysë disa herë dalë, shef. Qështu është shokur të Se ti po t'i havzi, ti kishe vakt me dalë me femna, ata jo, ata në zonë Po, për more punë. shef, po, o shef, kur dal me to, qysh, qysh më lëshohet goja me fol me femna, më shkon shumë muhabeti. Ka do që hiq po më hinë kry që ke punë ti me shta kry po del me to me qitë goj, me qitë... Po, më krejt me trupin, jo, është me kry të shef. Edhe shto e niva. Po, more shef, po ato femna s'këshyrin qysh do, kush veç a, a din me fol. Femna. Po, shef. Jo, s'di unë është lidhje, s'kam në korb me femna, s'kam nejt. Jo, në dal shpesh, ja bëj punën gati, tani ata dalin. Gafër, shumë kisha po qef me t'i njoftu edhe se më kallzoj nona ajo do tha 3 muaj trajnë, edhe ato tezet tjera. Po, shef. A di pse kisha po qef me njoftu? Për çka? Shumë po dyshoj që ty që kjo nuk të ka lind hiç, se kjo është shumë e kulturune, shumë e meçme, ty me shëbe naj teze e trollavt e kije të ka lind ajo. Kjo s'të ka lind ty. Ja, ja, ti që to shef. nonë se kije me, me, me ashti lopë që ndolë që kjo nona jo t'ja zhët e mbrot. Edhe Ti unë jam i kulturuar, ma shef. Edhe unë jam i kulturum. E pas babën Terezi. Një me shef se më livdojshe, unë qashtu jem, a. Po normal që të livdojsha, se unë s'mujsha tash me të rrejnë, se në unë e stone, o kali. Unë s'jam i poshtër, unë të livdoj edhe pse ti, ti je mut, ti lidhje s'ki me kurgjo, unë në unë stone nuk qëna me thonë, djallin e ki mut, se ajo të gjë ma mirë se unë, e s'ka ma, unë e mënyrë në qatë teme me të livdu, po ngone, po punone, po. Po, shef, a mos ma hup muhabetin, a po më jep 10 euro dhe dal më herët sot. Se në tre ku më konë atje, mos më thoj 5 me në 3, në 3 në 3. A u bo, a mi 10 euro, edhe që si pagun ajo i pagujën, edhe nashta ja kry punën aty shokit, edhe a kryet Po, punën. po jo, se kam kuledh, a bo shtat i kam re? Po, e shtat, shtat, se nashta pe në sen tjetër ajo. Po ti mos pe heq. Hani, u bo, hajde ami po. Po. Hajde po atje. Po, po dal ma herët në shef. Po sa gojle del të adresi. Ves jo, kënë bëjë, mos mos i shti dur xhep aty. Pas ke ma shumë, më shef. I kam pa ato, i kam për veti. Që ato timat merre dhe hajtë boj bëthën. Ami. Që bre ma e pe beth prapë bre, valla bre qyshi e bre ku, ku nu. Qyre ku i kishe shef? Kurrin sën s'ki mu bo, eq. Faleminderit shef, a? Hajt. Të fola asaj femnes, që ka qitet puna në sen, veç ja e pasaj femnes numrin tem, unë e mirë në vesh me të. Po bo, shef, nëse, nëse lyp diçka ma shtrejt, tani të thirri, ty mi bjen edhe. E, super, haj. Haj. E, mëre zët, jep zëmen ku s'ka. Këtë djallë gjendjen lëmë e ka. Përshëndetje të gjithëve, nëse rastësisht, ose me qëllim ju ka pëlqy naj epizode jonja, ju kisha lut me bo kanalin tonë, subscribe, të gjithë ju që keni mundësi, që keni telefona, merrni edhe telefonat e fëmijëve të bijave bëne subscribe, pa pare është me bo subscribe. O, shef! Fol Gafur. Unë jam kanal. Po jo bre s'po tham për këtë kanal, kanal në YouTube s'po tham, o lëd. Ah, e këta na më na bojnë shef edhe këta në subscribe qëtë kanalin. Cilin kanal me bo subscribe? Që të ku jam unë? S'mu, kë është kanal me punu bre burrë, mos mos ja fut kot. Kë, këta mundën veç këtë kanalin e Gafurit që është Gafurin kanal veç like bëne. Po, like bëne. A kanalin e YouTube-s Baski Official bëne subscribe. A bën ti më më përzi bre burrë kur të folën në kamerë? Po nuk e di ta shef se për mene kanalin. Po për sa tash në kanal më stro kamera në unë ja kojë. Leve por Nuk e di ta shef e mësova. E mësova.